Ashby. Neve tashme kemi tradit që në çdo fest ne mlidhemi dhe urojmë njëri tjetrin që të jetë një vit sa më i mbarë, të na plotësojnë gjitha dëshirat dhe në këtë kohë trazierash kemi sa më shumë shëndet. Edhe një herë falenderojmë kryetarin e bashkisë bashkë me miqtë e tij, të cilët na janë bashkuar dhe po i kanë shpërndarë ushqimin dhe si një nga cilësitë e shqiptarit tashmë është që është mikpritja, neve i kemi mikpritur. Unë uroj sa më shumë mbarë dhe sa më i mbarë të jetë ky bajram për të gjithë. Ne kemi krijuar këtu një familje, edhe ajo që ne kuptuam nga këto situata të vështira, edhe me tërmetin dhe me pandemin, edhe me krizën që po zhvillohet tani në Ukrainë, është që sa rëndësishme është familja, sa rëndësishme është që njerëzit të kenë një rreth shoqëror, të kenë një vend që ndihen si në shtëpi. Unë kuptoj që secili për nesh vjen nga rrugtime të ndryshme të jetës. Dikush ka pasur një fatkeqësi, dikush ka pasur një nevojë, dikush ka pasur një situatë në familje, dikush ka pasur një smundje, dikush ka pasur probleme me tërmetin, dikush ka pasur probleme me pandemin. Edhe si sona e o shpreja të shkuara të harruara. Mos e dhën Zoti që të rikthehemi prapë atyre kohëve të vështira, po me sa duket kohët e vështira na ndihmojnë të kuptojmë kë kemi shok, kë kemi miq, kush na gjendet kur kemi një nevojë. Ndaj dhe duhet ju falenderoj me gjithë zemër që mbi të gjitha ne kemi qëndruar këtu si një komunitet. Kur ne krijuam këtë qendër sociale këtu te Bregu Lumit, ne as nuk e mendonin se do kishim kriza të tilla. Ne mendonim që vendi do vazhdonte përpara, që vendi do zhvillohej, që Tirana do urbanizohej, s'kishim planifikuar ne as tërmet, as pandemi, as fatkeqësit e tjera që na kanë ndodhur. Megjithatë, unë besoj që fuqia e një kombi nuk duket sa shpejt rrëzohet, se të gjithë rrëzohen kur vjen një fatkeqësi. Qëndron sa shpejt ngrihemi në këmbë. Edhe unë besoj që këtu ke Bregu Lumit jemi ngritur në këmbë, edhe me shtëpitë e reja që po ndërtohen, edhe me këtë qendër sociale dhe me kujdesin që ne kemi për princeshat edhe për princrit tan të vegjël, tregojmë që jemi një familje. Edhe në festa siç është Bajrami apo siç janë festat e tjera, pavarësisht çfarë besimesh kemi, unë e di që këtu jemi dhe krishterë dhe musliman, ne tregojmë që mbi të gjitha jemi antar të një komuniteti, jemi një antar të një familje, jemi pjesë e një bashkësie. Edhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Ne duam që të vazhdojmë edhe me qendrat sociale në vende të tjera. Kemi ndërtuar një qendër tjetër fantastike në kombinat, një tek në Lapra ku do shtojmë qendrën e re. Në të gjithë këto lagje të reja pas tërmetit duam që aspekti social të jetë më i fortë. Sepse unë besoj që në qofë se nga fatkeqësit ne dalim më të mirë se ç'ishim përpara, do thotë që e kemi kthyer fatkeqësinë në një mundësi. Edhe unë besoj që ky njerëzilliku është ajo fija e padukshme që na lidh me njëri tjetrin për të kuptuar që asnjë njeri nuk është ishull. Secili ka lidh fatet me komshiun e vet, me fëmijën e vet, me të afërmin e vet dhe me gjithë komunitetin mrekullueshëm që ne kemi këtu. Dua t'ju uroj të gjithë atyre që janë besimtarë dhe që festojnë gëzuar Bajramin. Bajrami e dini fare mirë është kujtimi i sakrificës. Është kujtimi i sakrificës. Ku Zoti i tha profetit, je gati të sakrifikosh djalin tënd, të më provosh besimin që ti ke ke unë, dhe Zoti e ndaloi në minutë fundit dhe tha, jo, do therim 100, jo djalin tënd. Jo djalin tënd, i tha Ibrahimit, sepse nuk ka nevojë të bësh një sakrificë tillë, doja vetëm të dija a je besnik. Edhe unë besoj që sot ne kemi bërë plot sakrifica. Mos e dhënë Zotit të duhet që ne të sakrifikojmë akoma me pandeminë ose me fatkeqësi natyrore, por nëse na është provuar besimi, që dhe kemi ke njëri tjetri, që kemi ke ky komunitet, unë besoj që ne kemi shlyer dedikimin, përkushtimin
dhe dashurinë që kemi për njëri tjetrin. Kështu që ju dhon Zoti vetëm shëndet, edhe të mira dhe mezi pres. Mezi pres. Që ne themi në këtë lagje, gjithmonë më shumë të rindërtuar, gjithmonë më shumë bukur, gjithmonë shumë sistemuar. Më vjen mirë që familjet e para kanë filluar të hynë tek lagjara e Pesmajt. Do vazhdojmë edhe me familjet e tjera, edhe për ata që kishin ndërtuar më përpara, do kenë po ato metra katror që të sigurohemi që asnjë nuk del i humbur nga gjithë kjo përpjekje për të rindërtuar. Po do shumë durim, do dhe shumë besim. Nëse ne dyshojmë ke njëri tjetrin, nëse ne për çdo gjë vëmë në pyetje njëri tjetrin, atëherë jemi shoqëri pa besim. Unë e di që ka dhe politikanë që mbjellin këtë sherrin, e këtë helmin, e këtë ndasin, jo po s'do bëhen kur, jo po Sami Frashi shkolla do shkojnë pas kuqan, këto janë gënjeshtra me bisht. Ne po të kemi besim ke njëri tjetri, po të ndihmojmë dhe të inkurajojmë njëri tjetrin, ne mund të bëjmë dhe do të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Gëzuar shëndeti juaj dhe i familjeve tuaj, gëzuar bajramin atyre që e festojnë. Dhe shumë faleminderit për respektin dhe për ata që nuk janë besimit musliman, që na janë bashkuar në këtë drekë komunitare tek qendra sociale Gonxhë Bojaxhi, qendra që ka emrin e Nën Terezës, dhe siç thoshte Nën Tereza, kjo që po bëjmë sot ndoshta është një pikë në oqean, se mund të ketë nevoja pafund. Ndoshta është një pikë në oqean, po oqeani do ishte më i vogël pa këtë pikë. Kështu që nëse secili bën pikën e vet, edhe oqeani mbushet plot me të mira, edhe me bamirësi. Gëzuar edhe shëndet. Shumë faleminderit.